Autoritetet e Bosnjës ka nisur hetimet për të provuar pretendimet e Serbisë Milan Radojiçi që u furnizua në territorin e saj me armë dhe më pas i trafikoi ato në drejtim të Kosovës. Qëllimi i hetimit është të provohet se armët e përdorura në 24 shtator në sulmin ndaj policisë së Kosovës në banjës të Zveçanit janë siguruar nga Tuzla, qytet në veri perëndim të Bosnjës, thanë autoritetet. Për këto hetime, policia e Bosnjës ka kërkuar edhe ndihmën e Interpolit. Megjithatë, për ekspertët vështirë se do të arrihet në prova konkrete që të provojnë pretendimin e autoriteteve serbe. Dyshimet janë se ky variant është më tepër një alibi e ngritur nga Beogradi për të shmangur përgjegjësinë direkte të tij në sulmin terrorist. Radojiçi u mor në pyetje nga prokuroria serbe në 3 tetor dhe një ditë më pas, gjykata vendosi ta liroj duke i sekuestruar pasaportën dhe duke i ndaluar hyrjen në Kosovë.